Zona e Laçit ishte një nga më të prekurit nga tërmeti shkatarrimtar i 26 nëntorit. Lëkundjet e forta të tokës lanë të pastrete 102 familje, pasi shtëpitë e tyre u shkatarruan plotësisht. Për këtë arsye, ekspertët i shpallën ato të pabanueshme. Zëvendës kryetari i bashkisë, Gëzim Dika, u shpreh se të gjithë këto familje kanë përfituar bonus qëraje. Për sa i përket bonusit, deri në mbrëm, në mbledhjen e fundit të këshillit bashkiak, kanë përfituar 802 familje bonus të rrimit. Këto kryesisht në banorë të apartamenteve në qytetin e Laçit, Mamurasit dhe në zonën përreth. Edhe pse ka kaluar më shumë se një muaj, zëvendës kryetari thotë se në këtë zonë ka ende familje që jetojnë në përçadra. Sipas tij, janë kryesisht ato familje që nuk kanë pranuar të largohen vetë nga banesat e tyre. Pjesë e mirë e këtyre banorëve janë me gjithmonë që flenë për çadra, pjesa tjetër janë strehuar në përtapën e tyre dhe çadrat i kanë përdorur për strehimin e materialeve të orienditëve familjare që kanë pranë familjeve të tyre. Aty ku gjatë ditëve që qenë me acar në gjithë Shqipërinë ashtu edhe në territorin tonë, patëm rreth 40 çadra të dëmtuara nga erat e forta dhe çadra verore, kryesisht çadra verore, kemi pas zëvendësimin e tyre me çadra të reja. Tërmeti 26 nëntori dëmtoi një numër të konsiderueshëm banesash dhe pallatesh në Laç. Deri më tani janë shembur 7 pallate, ndërsa në pritje janë edhe 58 të tjera. Ndërsa numri i shtëpive të shkataruara arrin në 438.